Et aș propozoi ta când doimni con ce moti se kime ndëgju edhe në përkonoce, po edhe në përoda 30 harambasht. Na trego pak historikën e kse kongë kështu me fjallë që na ta ndëgjojnë që kust ta din se për cilën kongë bëhet fjallë. Bëhet fjallë për kongën e Demametit, edhe mu këtë kongë unë e kom su nga kolegu im tani ndjerë të Hergashi. Jo që është kongë e ti, në, mirë po... Ashtë. Unë, kër ju kom bashkan gjitë, më ka flenjët në zemër dhe... Qka flitet këtë kongë? Këtë kongë flitet për novicën e zi, se si e ka sulmu shpinë e Demametit aty ku ka qenë rëktar disa vite. Ka... Themi rëktar, ashtu flitet, shërbys, se si them. Edhe mas një kohë që ai ka ik ka shkun në venin e vetë, e kanë kritikua atje qysh s'ke bo kështu, pëse s'ja ke bo kështu, dhe kësi gjana të pahishme që nuk qojnë kërka, po i ka kushtu edhe me kryja tërë, në fundit. E jo do të dëshifrohet shumë a shumë në përmjet kongë, sa va? Ne do elaborojmë tash ashtu si munden edhe si di, ashtu si... Pra, shikus të ndëruar tash kongën me për Demametin, 30 arambasht, si e në organizu, e kështu me ratë të ndërgjojmë një historik shkurtur për Demametin. Unë këtë kongë thash gjithere, e ku marrë për të njëri Tahir Gashi, edhe pse aje ka marrë për kushërive ti, Osmanit, Sefes, Ibrahimit, ku njëherë ti përshëndes janë kongëtar shumë të mëdhaj. Kam respekt për ta. Urnani. Chatka bonuna.
yipi. Yeah.
pagodes. Oj, bića to sadi, a ste skoboba. Od jedera mašku ne špije, njeva anigja. Oj, ja duvatio bobi karonuva. O, bob me zingi, a ja će roje.
në i mosu me ardhe se na i kanë pre. I teshe të me gërshon, o, s'mujnat mjerat.
shpi Prejtina koka në boni Ashtu pra, qyshe dhe thash, zemrë o knoft. Faleminderit. Pra, shikus të nderuar, nga da ne po i ofrohemi edhe fundit e misionit, e qenë se nga regjia po ma bojnë se veç kemi te i kalu ndërshta, por, kjo është një historik i shkurdër që po ka ndodhë ma herët në gjatë okupimit sërb në Kosovë, që novica që o këndu këto, që o përmende dhe shumë e shumë novica tjerë që kanë masakru, në thonë, popullin tonë shqiptarë që s'kanë bërë përgjedi as bura, e as pleq, as gra, e as fëmi, por falë shumë patriotëve, si urqë është këtu Demameti, shumë Demameta tjerë që kemi pas mundësi të ndërgjojmë gjatë kongëve, por dhe të mësojmë gjatë historisë tonë, edhe falë shumë patriotëve, shumë luftarëve, shumë që kanë kalu gjatë lutrave dhe betejave dhe sot jemi në liri. Kështu që unë du të falenderoj Isof që ishit pjesë e misionit Konakut bashkë me trupën juj, Zeqir Delia me violin, Bujar Berisha me sharki, Shaqir Berisha me qifteli, Bekim Demaj me harmonik dhe Ekrem Caka me Def, kështu që unë shumë falemderoj që pjesë e misionit Konakut. Faleminderit. Ishtë një knatë shpirtin. Faleminderit. Ne jemi këtu për shikust. Besoj se dhe shikust e tani janë datë knaqër. Disa fjallë për fund. Edhe unë deshta t'ju falenderojmë ju edhe krejt stafit t'juj. Shka të flasë. Të më falin kolegë këtë kongë se unë ka shumë viteve që për dëshirën tonë. Ndoshta aty këtu kom Te kaluna i fjalë, po thelbi është aty. Aty është. Atëherë, shikues të nderuar, këtu ishte fundi i emisionit të sonshëm, ne do shifim edhe emisionet e radhës, këtu që me Musafir Isof Berisha, me grupin nga Rethina e 5, një përshëndes dhe mirë mbeqin.